tashmë është caktuar takimi i radhës me 18 mars në Pohër, ku do të jetë përfaqësues i Bashkimit Evropian zoti Borrell në vizitë në rajon. Sot në Prishtinë është zoti Lajçak, i deleguar i Bashkimit Evropian. Besoni që do të ketë, le të themi, kjo ishte dakordim, e thatë edhe ju. Dy palët thanë që ka dakordim, e kanë pranuar, por nuk ka nënshkrim, nuk ka ceremoni, nuk ka marrëveshje. A besoni ju që edhe zoti Vučić, duke njohur karakterin e tij, por edhe zoti Kurti, do të shkojnë drejt këtij nënshkrimi, do të pranojnë edhe aneksin, do të kemi marrëveshje, le të themi kalimtare tashmë po quhet kjo, do të kemi si vjet, shumë kush po thotë që brenda fundit muajit mars, sepse kështu është i është caktuar një farë lloj kushti edhe dy palëve. T'ju them të drejtën, unë nuk e besoj që do të ketë marrëveshje. Nuk e besoj. Jo, nuk e besoj që do të ketë marrëveshje. Kjo jo për fajt Kosovës. Kosova, madje edhe zoti Kurti që ka bërë gjithë ato premtime, në fund fare i ktheu të gjitha, i pranoi krejt, madje tha edhe atë fjalinë që ndërkombëtarët më thanë take it or leave it, merr ose leje. Që për mua nuk është normale që të pranoj një premtim. Po, të gjitha ato që nuk është normale për një kryeministër që ka ardhur me tezën e sovranizmit, në pushtet të natyrisht të flasë dhe të pranoj në fund fare që e ka kthyer të gjithën. Pavarësisht kësaj, unë nuk mendoj që Vučić është i gatshëm që të nënshkruaj një marrëveshje të tillë pavarësisht presionit ndërkombëtar. Ai po bën disa manovra në Serbi këto ditë, madje është duke kriju një parti të re. Unë mendoj që ai po rikonfiguron të djathtën në Serbi. Rikonfigurimi të djathtës në Serbi do të thotë që ai nuk dëshiron që të jetë ai nënshkruesi drejt për drejt, ndoshta ai do ta japë miratimin, por do që ta nënshkruaj me një dorë tjetër. Zonja Brnabić, kryeministja, Zonja Brnabić, që diskutohet në Serbi. Po, gjithsesi përsëri dhe Zonja Brnabić vjen si kryeministre e SNS-it. E partisë Vučićit, dhe unë mendoj që Vučići nuk është interesum që t'involvoj SNS-in në këtë proces. Prandaj për këtë arsye ai po bën një rikonfigurim të skenës politike në Serbi, të djathtës veçanërisht në Serbi, me krijimin e një partie të re, ku dëgjova, lexova që do të fillojnë nga vranja, ai jo kot fillon nga vranja takimet me elektoratin e tij. Nga pjesa jugore, absolutisht. Nga pjesa jugore, dhe e shoh që a i do të zvarisi procesin, edhe për një arsye tjetër, zoti Ajrullau. Unë personalisht mendoj që nuk do të ketë një zgjidhje të kësaj marveshje, apo një përfundim ashtu si që duam ne të kësaj marveshje, për sako që lufta në Ukrajinë nuk ka përfunduar. Mendoj që ka shumë nevojë. A nuk është ka arsye kryesore atër që diri sa tjetë lufta në Ukrajinë të kryet kjo marveshje, sepse Rusia është e fokusuar kryesisht anë i prandaj është edhe kjo trysnia, a nuk është kjo pikrisht për këtë arsye që të shkohet tutje më shpejt? Unë mendoj që Rusia nuk është plotësisht e fokusuar në Ukrainë, unë mendoj që Rusia është e fokusuar në Ballkan, gjithashtu edhe në rajonet të tjera, sidomos në rajonet Kaukazit, aktualisht, dhe mundohet që të krijojë disa vatra të reja, në mënyrë që të heqë vëmendjen nga Ukraina. Bashkësia ndërkombëtare, perëndimore, kuptohet, Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian janë të interesuar që të mbyllin këtë me një marrëveshje. Por mbyllja me një marrëveshje, do si do, thjesht për të hudhi mbi atë zjarrin e ndezur, nuk është zgjidhje për shqiptarët, nuk është zgjidhje për finale për Kosovën, ajo që meriton Kosova mbas 20 e sa vitesh përfundimit të luftës saj. Mendoj që zgjidhja finale vjen vetëm kur që në fjalinë e parë të një marrëveshje, kushdo që të jetë ajo marrëveshje me Serbinë, do të shkruhet që palët bien dakord të njohin në mënyrë të drejtpërdrejtë, reciproke dhe të menjëhershme sovranitetin e njëri tjetrit. Dhe e fundit, atëherë, nëse sipas jush zonja Harxhi nuk do të ketë marrëveshje, jo për faktin dhe problemin e Kosovës, që nuk do ta bëj këtë, por për shkak të zotit Vučić që nuk është gatshëm për të citur atë nënshkrimin e famshëm, sepse do të mbetet si një tradhtar në Serbi të gjitha këto çështjet e brendshme të Serbisë. Por nëse s'ka marrëveshje, atë
Çka ndodh tutje? Kjo është çështja kryesore, sepse mos harrojmë, Kosova ka nisur disa procese, çështja procesit të liberalizimit të vizave, është thonë që do me të gjitha ato diskriminimet në janar të vitit 2024, Kosova ka aplikuar në Këshillin e Evropës, Kosova ka bërë gjithashtu disa aplikime tjera si në Bashkimin Evropian dhe në institucionet tjera. Atë nëse s'ka marrveshje, çka do ndodhë, do të kthehemi në pikën zero, do të ketë tensione, do të ketë barikada, do të ketë zgjedhjet e planifikuara në pjesën veriore të Kosovës në prill, është e pashmangshme lëvizja, sepse atëherë po kthehemi mbrapa, nuk po shkojmë para. Prandaj pyetja e fundit e ime është, si e shihni ju këtë? Dgjoni, Kosova do të vazhdoj të ketë një dialog teknik, jo politik, mendoj unë. Për sa kohë që nuk vendos në tryez çdo lloj qeveria apo ekipi negociator që diskutimi duhet jetë politik. Dhe mendoj që ky është një nga problemet e qeverisë Kurti gjithashtu, sepse e ktheu debatin, e ktheu diskutimin, dialogun në dialog teknik, për çështje teknike. Duhet ishte mbajtur në nivel politik. Megjithatë, mendoj që kjo do të vazhdoj për sa kohë që nuk do të kemi një nënshkrim final, mund të kemi një nënshkrim nga një përfaqësues tjetër, por unë nuk mendoj që Vučići është i gatshëm ta bëjë diçka të tillë për momentin. Kjo do të zvarritet për disa muaj. Mendoj që Vučići ka marrë një mesazh shumë të fortë për sa i përket barikadave dhe gjithë problemeve të tjera që ai nxjerr sa herë që ka një konflikt të hapur apo debat të brendshëm në lidhje me të ardhmen e dialogut Serbi-Kosov. A i vetë është në situatë pafavorshme për sa i përket forcave politike dhe opozitës brenda në Serbi dhe natyrisht i frigohet kësaj situate. Ka një situatë palakmushme në të gjithë rajonin, ka zgjedhje pothuajse në të gjitha vendet e rajonit dhe pa qëndrueshmëri politike në Maqedoni, në Shqipëri, në Malë të Zi gjithashtu që pritet zgjedhjet prezidenciale. Dhe natyrisht kjo është në disfavor të nënshkrimit nga ana e Vučićit, marrveshjes në të njëjtën kohë, por gjithsesi në fund fare shoh që kjo marrveshje do të nënshkruhet. Jo kjo, po do të jetë një marrveshje që do të jetë natyrisht ajo që ju thash më parë, që duhet të ketë patjetër që në nisjet në startin e saj njohjen reciproke, sepse kjo nuk e ka këtë njohje reciproke. Dhe pavarësisht që është luajtur me fjalë sovranitet, flamur, ulse në KB, këto janë lojra diplomatike të cilat nuk i shkojnë për shtatë më situatës së Kosovës dhe të Ballkanit. Ballkani kërkon një zgjidhje një herë për gjithmonë, nuk shkohet më me lojra dhe me fjalë diplomatike duke u mundu me gjithë përcaktime të këtij lloji. Për këtë arsye, unë shoh që kjo situatë do të vazhdojë dhe përgjatë këtij viti dhe Kosova do të fitojë. Më duket se sot është takimi i Komisionit Europian, komisionerve për të vendosur për fatin e liberalizimit vizave të Kosovës. Tashmë kemi një votim që është bërë në Parlament Europian, është dhënë okay nga vendet anëtare. Kosova do ta marrë në janar, në 1 janar të 2024-s liberalizimin e vizave. Dhe kjo në një farë mënyrë do jetë karrota që i jepet Kosovës. Dhe duke i dhënë këtë karrotë, pastaj bashkësia ndërkombëtare do fillojë që t'i kërkojë favoret e tjera. Por për momentin unë nuk shoh pavarësisht dëshirës së madhe, unë nuk shoh që Kosova vetëm mund të avancoj për aspiratën e saj, për sa i përket Këshillit të Europës. Ajo është diçka e cila do duhet të diskutohet shumë ngushtë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Nuk mund të nuk mund besoni shumë. Jo, nuk e besoj që ajo ndodh shpejt, por shumë arsye, e para sepse Shqipëria nuk është në pozicion mbështetës për të fuqishëm, lobus për sa i përket Këshillit të Europës. Zoti Ajrullau, politika jashtë me Shqipëris duhet të ketë vetëm një emër, dhe emri saj duhet jetë çështja kombëtare. Çështja kombëtare tani është zgjidhja përfundimtare e Kosovës. Dhe normalisht nuk ka asnjë detyrë tjetër çfarë bëj ministra jashtë me Shqipëris apo kryeministri i Shqipëris në sferën e politikës jashtëme, përveç se të loboj për Kosovën, për ato sfida që ka Kosova. Ajo është ardhmja e Ballkanit, ajo është ardhmja e Shqipërisë. Zonja Haxhi, faleminderit shumë për kohën. Unë shpresoj ne në Kosovë shpresojmë ndoshta pak më shumë se kjo marrëveshje do të ketë një para marrëveshje, le të themi, në gjatë këtij muaji mars, nga ajo se çfarë biseduam unë me juve sot. Tashmë unë jam më shumë skeptik se do të ketë diçka të tillë brenda këtij muaji, por ajo çfarë mbetet të shihet është se si do të lëvizin palët, çfarë do të sjellë takimi 18 marsit, që është shumë i rëndësishëm.
përshëndetshëm se a do të ketë turizmi dhe gatishmëri nga të dy palët. Faleminderit shumë për kohën. Ishte kënaqësi dhe për mua dhe përshëndes Prishtinën dhe gjithë miqtë në Kosovë. Faleminderit shumë. Shkëndëruar ishte kjo e tëra sa kishe me në këtë intervistë, ku diskutuam për marrëveshjen e mundshme me Kosovë-Serbi, planin e bashkimit evropian dhe tema tjera që kanë të bëjnë edhe në Kosovë dhe në Shqipëri me zonjën Edith Hargji, ish zëvendës ministrja jashtë në Shqipërisë. Shihemi në intervista tjera të radhës.